Kemi minuta, po? Çdo. Qëre sa mire ka ilustru Allah në Kur'an një ngjarje. Për Kur'an, s'ka minutë që mundet me në ndalë, ose vëzhë vazhdo të lutë. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka. Çtu pasha Allahun, mu nalen agjeruesi Ramazanliu, besimtari, mu nal që ka jetë kuranore, më të vërtet shtrati nuk të më mrenda. Allah po të lavdron ty o besimtar. Kush je marrë unë Allah më lavdru mua, hallin tem? La ilaha illallah. Allah ka thonë lavdrat për ty o besimtar i cili pe lut Allahun dhe pe madhron Allahun. Pe ban dhikr Zotit. Çka thot? Alladhina yadhkuruna dhikra, ata cilët e përmendin Zotin, qiyaman, kom, wa qu'udan, wala edhe rat kur janë. O yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Dhe ndalën dhe mendojnë, meditojnë në krijaturën e qiejve dhe të tokës. Në fund çka thonë? Rabbana ma khalaqta hadha. O Zot, nuk e ke kriju këtë për kotësi. I madhruar kofsh, i madhruar kofsh. La ilaha illallah, me a thonë Zotit këtë që i madhruar kofsh, pa Allahu Azza wa Jall nuk le bre lutjet pa të përgjigjen. Pasha Allahun. Nuk le Allahu lutje pa të përgjigjen, kur t'ja thish ato ke, në fund me i thonë Zotit, i madhruar kofsh, o Zot jam. O Allah, o i lartë madhruar. Unë jam i dopt, unë jam krijeset jeshtë, ti e kriju si çdo sendit, ti çdo sa e ban me fjalën bëhet. O Zot, unë e kam madhrim. Pse madhrim? Se nëse Allahun e lut në kohë të madhrimit, Allahu ti të përgjigjet në kohët e nevojës tua. Për shembull, nëse referohemi pak historisë Ibrahimit alayhi salatu wassalam. Ibrahimin alayhi salam, mbreti Nemrut zullumqar, doshte të ta djeg. Shkruaj histori e shkurtër, mos tim detale se kam tema aty, po du më kthej te madhria e Allahut. Veç vazhdo. Mbreti Nemrut pasi e lidhën në dashtën të ata gjujnë Ibrahimin në zjarr, apo? Çka i tha mbreti Nemrut? Hajde tha pra ta shohë atë Zotin tënd tha. Lutë tha Zotin tënd tha çfarë tha ku je? Ibrahimi sa i qe dhe sa i bindur në Allahun, çka tha? O e kam lut tha Zotin tim në raste të vështira, ai nuk do të më zhgënjen mua në raste të. E kam lut Zotin në raste të lira, më falni, e kam lut Zotin tim në raste të lira. Po, kur jam qenë i qetë dhe mirë, dhe ai nuk do të më zhgënjen në raste të vështira. Allahu akbar. Edhe, zaten, kur u gjujt Musa Ibrahimi a.s. në zjarë, kur u gjujt në zjarë, çka tha? Allah boni thirrje zjarrit, ja nari, kuni berdan wa salamun ala Ibrahim. O zjarë, bahu i ftohtë dhe i paqta për Ibrahim a.s. Ashtë historie e pejgamberi sa ka thonë që mos i paston edhe paq, zjarmi do të rritë i ftohtë ditën e Kiametit. Dashka me thonë, Allahu nuk le pas dore kurrë. Rastin e Musait a.s. Musa e pat lut Zotin, e pat madhru Zotin në raste të lira, po. Kur herë mos pat ku, o Allah tha, para vetës e kam detin, prapa vetës e kam Firaunin. Çka me bon? Allahu s'zgënjen bre kurrë. Nuk zgënjen bre Allahu kurrë. Çka boni? E qeli detin, kaloi Musai, u fundos Firauni. Domethënë, nëse ne e madhrujmë Allahun, faktikisht në kontën tonë jetë e mbushën e raste kur ki nevojë, për shembull, ai çka është ekonomist i fortë, çka ban? I ruan hollat, e ruan buxhetin, e ruan fondin, ruan azot dëni krizë diçka, ka në kontën e vet diçka. Pse thotë dalë thotë se ne këto kur jam kon në raste të lira, i kam rujt si kam harxhu hollat. E tash këto i kam për raste të vështira. Rahmeti pa shpirti prindit tem, për cilin mungon shumë prindja. Allah i mëshiroft. Ai amin ya rabbi, gjithë besimtarët inshallah. Ka për në pak emocionën, falni. Edhe, ai çdo herë e kujtojnë të vdekjen. Edhe i mshejke do pare, kur si dish me ato pare. Dhe këto thë ke kam të ke para vdekjes. Dhe ke se kujt i gjeve që qyllon puna, thë ke param që mos kuritë dhe ke pas vdekjes. Do më thonë, ka rujt kontën e vetë diçka. Edhe na duhet me rujt kontën tonë me dhikër. Edhe në momentet kur dalmi para Allahut, e kemi hazër fondin tonë, cilin e kena mbjellë, sepse kjo botë është si një artë, çka të mbjellë që atë keme marë.